Gjykata, në bazë nënëve 4.39.2.16.22 të Kushtetit Republikës së Shqipërisë. Ligji nr. 8322 datë 2.4.1998 që ka ratifikuar Konventën Evropian të Ekstradimit të 13.10.1957. Konventën për ndihmën e ndërsjellë gjyqësorë në fushat civile, tregtare dhe penale ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Republikës së Shqipërisë. Si kodin e procedurës penale, si dhe ligjin për marrëdhënie jurisdiksionale me autoritetet e huaja në çështjen penale, vendos pranimin e kërkesës, lejimin e ekstradimit nga Republika e Shqipërisë në Republikën e Turqisë të shtetasit turk Faruk Fatih Özer. Gjykata e Elbasanit merr vendimin për ekstradimin e Faruk Fatih Özer. Edisona Skënderi na përcjell më tepër detaje pasi disa seancave të dështuara në Elbasan, gjykata atje ka vendosur që ta ekstradojë bosin turk të kriptovalutave Faruk Fatih Özer. Edisona, të përshëndes. Çfarë po ndodh tani më konkretisht? Na thuaj, lutem. Ju përshëndes, pak minuta më parë, gjyqtari i çështjes Eliz Dine ka dhënë edhe vendimin e ti në lidhje me kërkesën e bërë nga Prokuroria e Shtetit Turk, ku është kërkuar ekstradimi i shtetasit turk Fatih Faruk Özer, i cili kërkohet në shtetin e Turqisë për mashtrim me kriptomoneda, dhe tashmë gjykata Elbasanit ka folur dhe ka dhënë vendimin për ekstradimin e shtetasit turk. Bazuar në të gjitha provat nga Prokuroria e Elbasanit dhe pasi ka dëgjuar dhe po ashtu pretendimet e avokatit të mbrojtjes të Özer, gjyqtari i çështjes Eliz Dine ka pranuar kërkesën për ekstradimin e shtetasit turk. Tashmë do të jenë vetëm procedura të cilat do të bëhen mes dy shteteve, shtetit shqiptar dhe atij turk, për të bërë të mundur ekstradimin e shtetasit turk drejt vendlindjes së tij, nga ku pritet të kryej edhe dënimin për mashtrimin. Pavarësisht se kërkesat e avokatit kanë qenë të vazhdueshme dhe në fakt më herët është pretenduar nga avokatët mbrojtës të shtetasit turk se në rast se ai do të ekstradohej drejt të Turqisë mund të kishte edhe rrezik për jetën e tij. Por bazuar në informacione dhe të paktën ato çka ka deklaruar zyrtarisht edhe gjyqtari i çështjes, jam bërë të gjitha procedurat dhe shteti turk tashmë do të jetë ai që do të tërheqë qytetarin e tij dhe për ta përballur atë me drejtësinë turke pasi akuzat për ta sqaruar edhe një herë këtë çështje, akuzat ndaj Faruk Özer rëndojnë vetëm në shtetin turk, pasi në shtetin ton ai nuk ka asnjë akuzë zyrtare për mashtrim, ndaj do duhet që të përballet me drejtësinë në shtetin turk. Prokuroria Elbasanit në fakt vazhdimisht ka paraqitur prova të reja që implikonin Özer në lidhje me akuzat të cilat ai akuzohet edhe nga shteti turk, dhe duket se në shqyrtim të gjitha provave të paraqitura nga Prokuroria Elbasanit, gjyqtari ka vendosur dhe më në fund ka marrë pas shumë seancash, ka marrë vendimin për ekstradimin e Özer. Kujtojmë që më herët, dy seancat e mëparshme nga kjo e sotmja, u kërkua në fakt edhe zëvendësimi i gjyqtarit Eliz Dine, i cili mori dhe vendimin gjatë ditës së sotme, por që duket se kjo kërkesë e bërë publike edhe nga avokati mbrojtës i Özer nuk është pranuar nga gjykata e Elbasanit, dhe në fakt gjatë ditës së sotme vendimi është marrë nga gjyqtari Eliz Dine, i cili e ka drejtuar dhe në fakt ka drejtuar të gjitha seancat që janë zhvilluar në gjykatën e Elbasanit që prej arrestimit nga policia Elbasanit të Faruk Fatih Özer, shtetasi turk i cili tashmë do të ekstradohet drejt Turqisë, nga ku rëndoi një serë akuzash ndaj tij për mashtrim ndaj shtetasve turk. Turqia dhe kryesisht janë për mashtrime të bëra me kriptomonedat. Si pas asaj që ka është aluduar në fakt edhe në media, në shtetin turk, në varësi të ligjeve që kanë ata, turkun Özer e pret një dënim shumë i madh. Të paktën nga ajo që është bërë me dije në për media, Özer rrezikon deri në 40.000 vite burg, referuar të gjitha viteve për të gjitha çështjet që rëndojnë mbi ta.
Nuk dihet nëse do të ketë një reagim apo një apelim në fakt nga ana e avokatit mbrojtës Ozer, po do ndoshta do duhet të presim edhe ditët në vijim për të patur një panoram më të qartë se si do të veprohet tashmë kur gjykata e Elbasanit ka folur dhe ka vendosur që Faruk Ozer do të ekstradohet drejt Turqisë. E qartë, të disonë, të falenderoj për informacionet që na përcolla këtu drejt për së drejti në studion e Euronews.